Mas pari pe nisëm që tutorial m'ju kallxu qysh në nxon femna. Ju kallxu qysh po nxenim femna se ej xhanki qet loçk. Është i turt, është si djalë, është i turt dhe në familje e kishin me radhë. Tripi është që unë kom ju kallxu qysh kina me nxon femna, se është hala mëngjes, është morning, keni vakt hala me nxon diçka që m'ju nxon nata me lag diku na vden se jeni tha o gjorë, o lëzera. A vden që, xhanki, den... Dansa, opa! Qysh? E, qysh kesh ty, thonë, këtë qa ju vyn një kontakt me femën është mi bo Hunter Eyes, me majtë qëndrim, qështu, e këqyr një herë atë femnën, S'po të bre? Buzë t'i lag pak kështu një ma mojsi, apo dhe në të lagë një qëll, e hek me një herë, kontakt, të nuk këqyr një balë që të pa lidhje, apo den, ja lum pak mangupin, kështu i kallxu kësajna që i edhe mangup, apo den. Ah, ato dush me pas shok, dikush, apo den. Edhe, opa, Që të po gjanki? Sti. Po më duket edhe mu që po më gjunë dikush. Luçka jame. Gjanki nuk na len kur që me bu. Jo, Qa u bo, erdha me punë. Ule, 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 një është lirë, si në shpitane. Qitë ma një espresso. Ne o qesë s'po di. E, Luçka jame, unë espresso ty nuk të qes me shkru aty se pritoj me shkru. Po s'o problem, unë. E kom pa fletorën, unë e pa problem. Shumë problem i madh, a di fletorën, trëndafili fleta fleta, a bosh dhe në fytishe, a majmun.